Në sheshin sindagma të Athinës ka ende disa qindra protestues të revoltuar. Pavarësisht nga protestat, parlamenti miratoi shkurtime në shpenzime në masën 40 miliard dollar, siç kërkonte plani ndihmave nga BE dhe FMN. Por grekët vazhdojnë kundërshtimet e tyre. Njerëzit punëtorët do të luftojnë në rrugë dhe do t'i anullojnë këto masa. Këto masa shkatrojnë të drejtat e punëtorëve, na shkatrojnë jetën dhe thjesht përmbushin kërkesën e Bashkimit Evropian dhe FMN-s. Në Athinë dhe në të gjithë Evropën ka spekulime se Evropa do të ecte më mirë nëse Greqia do të shkëputej nga zona e euros dhe nga vetë Bashkimi Evropian. Nuk është e vërtetë, thot Philip White i Qendrës për Reforma Evropiane. Greqia nuk mund të shkëputet nga eurozona pa shkaktuar më parë një tërheqje masive të kapitalit. Gjithashtu, një hap i tillë nuk do ta ndihmonte Greqinë në përpjekjet për të përballuar borxhin, por mund t'i heqë këtij vendi linja jetike për mbështetje. Politikanët zhvilluan një ceremoni funebre simbolike për euron para Këshillit Evropian në Bruxelles. Nigel Farage kryesonte kortezhin. Euroja nuk do t'i mbijetojë këtij konfigurimi. Do të shohim tërheqjen e vendeve të ndryshme nga eurozona. Presidenti i Këshillit Evropian Herman Van Rompuy thotë se ata që u bien këmbanave të alarmit e kanë gabim. The state of the union is not so bad. Sipas mendimit tim, gjendja e Bashkimit nuk është aq e keqe, megjithëse ekziston një atmosferë negative, por ka një frymë shumë më pozitive pas votës në parlamentin grek. Por rreziku do të jetë i madh nëse kriza e borxhit shtrihet përtej Greqisë. Spanja është ekonomia numër 4 në eurozonë, por tani punon në peshën e papunësisë në masën 20% dhe të borxheve masive. Megjithëse diskutohet mundësia që disa vende ekzistuese të shkëputen nga organizata, Bashkimi mirëpriti ditët e fundit Kroacinë si anëtaren e tij të ardhshme. Analistët thonë se me gjithë krizën e euros, mundësitë që hapa ndarësimi në Bashkimin Evropian janë shumë më të mëdha se rreziqet që ndeshin shumë vende jashtë kufive të Bashkimit.